njerëzve. Jo, s'bëj lojë, jam kjo që jam. Që tre muj, ti të thanë, përballoj juve, me birë, përballoj ty, me tush, të përballoj ty, ke vjedh këngën. Të përballoj ty, që më sulmon mua, ja, të përballoj ty. Ku jam të sulmu? Ku jam të sulmu? Ku jam të sulmu? Prej ditës parë Çka jam të sulmu? Tërkos me karrierë, tërkos me karrierë, sulmon njerëz të tjerë, sulmon atë për jetën personale. Çka e kam sulmu? Edhe kem personale, ai e gay, as e gay. Të baba. Po le ato. Bravo, ju bëni lojë pisot. Me ty jam të fol. Edhe ai e bën. Ka familje. Po ti s'e bën këtë lojë. Unë s'kam nevojë. Po s'munash. Po jo se si të bën lojë. Po ti s'ki lojë. S'kam nevojë. Po ti s'ki lojë. Përballoj ty. S'ki lojë. Non stop ti jam kam përballu ty dhe këto dhe tjetër. Kjo armë përballu njerëz, jo dhe kjo armë me lujt. Dikush do ta nxjerrë jo, jo, lujt. Kjo është loja ime. Kjo është loja ime. Çka e të lujt? Mi përballu njerëzit a? Ja, me duru sulmet e tua. Çfarë sulme? Me duru, me tregu, me duru, me duru dhe me tregu vlera që unë nuk po ta kthej me të shame, si më shan ti dhe më fyen ti. Çka të kom sha në po, ty? Kjo është loja ime. Çka s'ke thënë? Çka të kom thënë? Çka nuk e thënë? Çka të kom thënë? Ke vjedhur. Kjo a ka fyerje më të madhe? Ke vjedhur? Që tre muj Që tre po, muj të përmend ditën e dytë, ke met që aty, ke met te bira, te tushi, edhe te kanga, se nuk po din kur gjoti të sen, edhe je dojnë si analiste, tu i komentu situatat e të tjerëve. Po le zemra jeme, po le zemra jeme. Unë nuk bullizoj. A e di çka është bullizimi? A e di çka është bullizimi? Përqeshje. Unë e kam humorin qështu. Unë e bëj humor. Humoriste e madhe. Unë e u shkulla të qesh. Unë e kam humor. Unë edhe me familjen tem bëj humor. Kur bëj me ata humor, çka ki ti që s'bëj me ty? Shkulla të qesh me ty. Çka ki ti që s'bëj me ty? A kesh, a s'kesh, dikush kesh. Po pra, po, ja. Ja se ke tregu veten, tu tall me Rovenën, me Sarën. Ke dal vetë keq. Ke dal xheloze. Ke dal xheloze. S'është me rëndësi, nuk e kam problem unë. Ja, unë tu të përballu ty xhelozin tënde. Nuk e kam problem unë. Për çka kam e pasur xhelozinë ty? Tërë kohës tu më tall, mua. Po, edhe Kush ta jep ty të drejtën me Edhe erdhëm falenderove që ta kum bë hit këngën. A, po, të falenderova. Po, falenderove, sinqerisht, sinqerisht erdhëm ma dhe dorën. Po, jam tallë me ty. Dorën ma dhe moj. Jam tallë me ty. Je tallë, je sinqerisht, jam tallë me ty. Sinqerisht, të falenderoj Gresa që ma ke bërë hit këngën përsëri. E kam hit moti una. Jo, se ki S'kam nevojë për ty. Jo, zemra, s'kam nevojë për ty. Hit moti e kam. Që tu s'ta ka ditë kërkush këngën. Dëgjo Rovin, të gjithë e kanë ditë. A e keni ditë, dëgjo Rovin? A e ke ditë dëgjo Rovin? A e ke ditë dëgjo Rovin? S'e kanë dëgju kurrë? Që? E kanë dëgju të tjerë. Që, moj, që? E kanë dëgju të tjerë. Unë e kom ditë.